Mirëmëngjesi të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Avokati ish kryeparlamentarit Kadri Veseli Ben Emerson në kundër përgjigje ndaj argumenteve të prokurorisë specializuar, ka thënë se Veseli duhet të lirohet pasi nuk ka arsye të qëndrojë në paraburgim në Hagë. Emerson kundërshton pretendimin e prokurorit lidhur me deklaratat e Faton Klinakut. Ai përmend gjithashtu faktin që vetë prokuroria e ka pranuar që ish udhëheci i UÇK-s nuk akuzohet për pjesëmarrje direkte në pretendimet për krimet të luftës. Në paraburgim do të mbesin edhe Hysni Gucati, Nasim Aradina e Pjetër Shala. Në vendimin e gjyqtarit të procedurës paraprake refuzon kërkesat e avokatëve duke i dhënë të drejtë prokurorisë. Gjyqtari pretendon se ekziston rreziku që tre të akuzuarit të ndikojnë në procedura gjyqësore. Avokatët e Gucatit, Aradinajt e Shalës për këtë vendim mund t'i drejtohen edhe gjykatës së apelit në speciale. Për çështjen e liçenit të Ujmanit, pjesë e marrëveshjes në Washington është deklaruar kryeministri Albin Kurti. Ai ka thënë se qëndron prapa çdo deklarate për liçenin e Ujmanit dhe se dialogu mes Kosovës së Serbisë do ta ketë një kapitull të ri. Negociatat kanë përfunduar me shpallin e pavarësisë Kosovës dhe opinionin këshillues të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Dialogu që zhvillohet midis Kosovës dhe Serbisë do të ketë kapitull të ri. E kemi pas deri më tash një takim, si pas gjitha gjasë do të kemi edhe një takim tjetër, po duhet të dakordohemi njëherë për agendën në mënyrë që të hapim kapitullin e ri të dialogut. Ndërkaq sa i përket liçenit të Ujmanit, ne qëndrojmë prapa të gjitha qëndrimeve tona që i kemi thënë deri më tani, ndërkaq raporti më i ri që ka dalur, para se të flasim ne, duhet ta lexojë në studio njëherë ekspertët tonë profesionistë. Për dialogun Kosovë-Serbi është folur edhe në takimin e emisarit të Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak me sekretarin e përgjithshëm të Kombeve të Bashkuar Antoni Guterres. Lajçak ka bërë të ditur se gjatë këtij takimi kanë biseduar edhe për angazhimin e Bashkimit Evropian në Ballkanin Perëndimor dhe në veçanti për normalizim të marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë. Ndrojmë temë. Në mungesë të kuorumit ka dështuar të mbahet mbledhja e kryesisë së kuvendit. Shefi i grupit parlamentar të PDK-s Abelard Tahiri ka akuzuar koalicionin qeverisës se ka filluar me degradimin e institucioneve të vendit. Kritika në drejtim të kryesisë së kuvendit kanë ardhur edhe nga deputeti i LDK-s Arment Zemaj, i cili theksoi se kjo është pasqyrë e keqe dhe neglizhencë jo morale që dëmton proceset demokratike në vend. Në këtë mbledhje, kryesia kishte si pikë të rendit të ditës caktimin e seancës së ardhshme, shqyrtim raportin vjetor të performancës së zyrës kombëtare të auditimit për vitin 2020, si dhe raportin vjetor të Radiotelevizionit të Kosovës për vitin 2020. E qeveria ka votuar rishikimin e buxhetit për vitin 2021 në vlerë prej 2.516.000.000 euro. Ministri i Financave, Kuran Murati, tha se prioriteti qeverisë do të jetë imunizimi dhe adresimi i rimëkëmbjes ekonomike, derisa theksoi se synohet rritje për 7.9% që do të jetë më e madhja në vitet e fundit. Ndërkaq, ministri i Mbrojtjes, Arment Mehaj, kërkoi për krahje për blerjen e 4 dronëve nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mbi 23.000 maturant do t'i nënshtron sot provimit të maturës shtetërore. Nga Ministria e Arsimit thonë se janë bërë të gjitha përgatitjet për mbarvajtjen e procesit të testimit, duke u zotuar në zhvillimin e një procesi të mirëfillt e të besueshëm. Ministria e Arsimit po ashtu ka kërkuar nga të gjitha drejtoritë komunale që për çdo parregullsi eventuale në qendrën e testimit të raportohet me shkrim. Rezultatet e provimit të maturës shtetërore pritet të shpallen më 5 korrik. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 9. Bashkë, miru pafshim.